Kryetari i Kuvendit Tala Xhaferi thotë se data e propozuar nga Mickovski për zgjedhje të dyfishta është e rrezikshme për presidencialet. Mickovski kërkon kryeministrit ta zgjedh datën. Procesi i ndryshimeve kushtetuese ka mbetur status quo. Opozita maqedonase nuk bindet për t'i votuar ato. Pas ndryshimeve në kodin penal po vjetërsohen të gjitha lëndet e speciales, rasti i Italisë po vjetërsohet, shpëton VMRO dhe Janakiewski. Masakër në Shëba, 22 të vrarë dhe 60 të plagosur nga një seri të shtënësh në dy zonat të ndryshme të qytetit Lejston, dyshoca autor është një 40 vjeçar me emrin Robert Card. Shikues të nderuar, përshëndetje. Kryetari i Kuvendit Tala Xhaferi kërkoi nga partitë politike që brenda këtij viti të merren vesh për datën e zgjedhjeve dhe ta informojnë atë. Ai theksoi se afatet e zgjedhjeve duhet të respektohen. I pyetur për propozimin e liderit të VMRO Dëpëmones që zgjedhjet parlamentare dhe raundi i dytë i zgjedhjeve presidenciale të mbahet më 8 maj. Xhaferi tha se kjo datë është e rrezikshme pasi mund të mbetemi pa president dhe të shpallim zgjedhje të reja. Kryetari i Kuvendit Tala Xhaferi u bëri thirrje partive politike që të dakordohen për datën e mbajtjes së zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare vitin e ardhshëm, me qëllim që të respektohen afatet ligjore dhe kushtetuese. Deri në vitin e ri duhet të kemi konsensus për zgjedhjet presidenciale. Zgjedhjet parlamentare janë tjetër histori dhe zbatohen procedura të tjera dhe afatet të tjera dhe ka kohë deri në shkurt dhe mars. Xhaferi prezentoi datat e mundshme për zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare, sipas të cilave zgjedhjet presidenciale zhvillohen në 60 ditët e fundit të mandatit aktual. Zgjedhjet zhvillohen në dy raunde zgjedhore. Për raundin e parë jo më herët se data 14 mars 2024 dhe për raundin e dytë jo më vonë se data 8 maj 2024. Datat e mundshme për zgjedhjet presidenciale janë raundi i parë më 14 mars, 28 mars, 11 prill dhe 25 prill. Raundi i dytë 28 mars, 11 prill, 25 prill dhe 9 maj. Ndërsa për zgjedhjet parlamentare, Xhaferi tha se terminet e rregullta janë nga 5 maj deri më 15 korrik. Më 4 gusht të vitit të ardhshëm, deputetëve i mbaron mandati, ndërsa zgjedhjet mbahen 90 ditë para përfundimit të mandatit ose 60 ditë pas shpërbërjes së kuvendit. I pyetur për propozimin e liderit të VMRO Dëpëmënes që zgjedhjet parlamentare dhe raundi i dytë i zgjedhjeve presidenciale të mbahen më 8 maj. Xhaferi tha se raundi i dytë i zgjedhjeve presidenciale mund të mbahet më 8 maj, por ky është tashmë një afat deri në të cilin rrezikojmë të mbetemi pa president dhe të shpallim zgjedhje të reja. Kjo sepse ne nuk mund të garantojmë se si do të shkojë raundi i dytë i zgjedhjeve, nëse do të ketë nevojë për rivotim, potencoi ai. Nëse duhet të rivotohet në disa vende, duhet të jap një afat prej 14 ditësh për këtë. Më pas kalojmë afatin e 12 majit dhe do të mbetemi pa president. Tha Xhaferi. Lideri i VMRO Dëpëmënes Risian Mickovski vazhdon të këmbgulë që raundi i dytë i zgjedhjeve presidenciale dhe zgjedhjet parlamentare të mbahen në të njëjtën datë. Ai tha se Kovaçevski të zgjedh datën midis dy festave të mëdha dhe të kemi zgjedhje të përbashkëta për shkak të interesit të qytetarëve dhe zhvillimin e vendit. Nëse VMRO DPMNE inicion ato takime, atëherë Tala Xhaferi duhet të paraqitet dhe të thotë se është kryetari i kuvendit dhe është e logjikshme që ai të inicioj ato. Kështu që atëherë do të sulmohemi sepse ne i kemi inicuar dhe pse jo ai. Prandaj tham le të ulen të dakordohen. Kam informacione se Kovaçevski, Ahmeti dhe Grubi sot do të kenë një drek pune. Le të ulen, le të merren vesh dhe le të tregojnë se këtë ditë në këtë orë grupet punuese do të takohen dhe do të bisedojnë për të ardhmen sepse këto dy procese janë vendimtare për të ardhmen e Maqedonisë së Veriut, sa kryetari i VMRO Dëpëmënes Risian Mickovski, duke u përgjigjur pyetjes së gazetarëve lidhur me grupet punuese për zgjedhjet. Nuk është problemi vetëm termini, ne po ikim nga thelbi, po flasim për drurin ndërsa nuk po e shohim pyllin. Kemi rekomandime serioze nga SBE, të cilat duhet të zbatojnë në kodin zgjedhor dhe rekomandimet e SBE-s i dini. 6 muaj para zgjedhjeve, kodi zgjedhor nuk duhet të hapet, ndërsa ne jemi më pak se 6 muaj larg dhe ne do të ndërhyjmë përsëri, sepse dikush është frikacak dhe nuk dëshiron të dalë e të përballet me qytetarët.
Mickoski theksoi se a do të jetë Ala Xhaferi ai që do ta dërgoj ftesën zyrtare. Grupi Ali Ahmeti apo Kovacevski. Për VMRO DPMN nuk paraqet problem, por duhet rënë dakord për një datë, sepse duhet të zbatohen rekomandimet e OSB-s. Më pyetët nëse është 5 apo 8 maj. Unë edhe në fjalimin tim thash, ja një fletë e bardhë, le të ulet dhe le të shkruaj një datë afër dy festave të mëdha, po flas për muajin e Ramazanit dhe Pashkët, le të vendos dhe ne e pranojmë, deklaroi Mickoski. Ministri i Shoqërisë Informatike dhe Administratës Zira Liu tha se në zgjedhjet parlamentare alianca do të dalë e vetme. Sipas i të gjitha partitë shqiptare qofshin në pushtet apo në opozitë kanë dalë nga budi. Në emisionin javor intervis në shenja, i ftuar i radhës ishte Ministri i Shoqërisë Informatike dhe Administratës Zira Liu. Pasi tani më kanë filluar të flitet për data se kur do të mbajnë zgjedhjet e rregullta parlamentare dhe ato presidenciale, Aziri tha se Alianca për Shqiptarët ka kapacitet dhe infrastruktur që të del e vetme në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Që t'jemi edhe më i hapur me juve, unë të dy bloqet i shoh njëjtë, vetëm me strukturë të jashme të ndryshme. Që t'jemi edhe më i qartë, ju po që se analizoni BD-n si parti, është BD-ja që është parti 21 vjet në qeveri. Analizoni partit opozitar, janë partit që kanë dalur nga BD-ja si parti dhe kur ta shifni në total i keni dy BD-i, njëra në qeveri dhe tjetra në opozit. Pas shumë kritikave ndaj rritjes së fundit të pagave për 78% për funksionarët, që ngjalli shumë reagime në opinion, Aziri thotë se pagat e funksionarëve nuk do të rriten pas janarit. Sot kemi një distorsion jashtëzakonisht shumë të madh në nivelin e rrogave në Maqedoni, tani më edhe në nivel të ministrive. Ju keni një ministri që i punësuari atje jurist për shembull merr një rrog 30% më të lartë se sa një jurist i punësuar në Ministrinë për Shoqëri Informatike dhe Administrat. Po ashtu jurist tjetër. Po ashtu jurist. Pra kemi një strukturë, një pasqyrë jo reale në shtet dhe kjo ngjallën pastaj pakënaqësi edhe brenda institucionale edhe në nivel të shtetit. Duke folur për ministrin që ai drejton, Aziri tha se prioriteti kryesor i Ministrisë së Shoqërisë Informatike dhe Administratës është digitalizimi i administratës publike dhe për këtë ai tha se janë duke punuar në realizimin e këtij qëllimi që nga dita e parë. Procesi ndryshimeve kushtetuese ka mbetur status quo. Lideri i opozitës maqedonase Hristian Mickoski nuk bindet që të votojnë pro ndryshimit të kushtetutës, për shkak se thonë që edhe përkundër qindra vizitave dhe komunikimeve me diplomat botror, nuk i është të dhënë argument që të ndrojnë mendje. Se nuk ka as një levizje në këtë drejtime, tha edhe kryetari i kuvendit Tala Xhaferi, ndërka që shefja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen të dielën viziton Shkupin. VMRO DPMN dhe mëtej nuk bindet për të votuar ndryshimet kushtetuese. Kryetari Hristian Mickoski për të disatën herë thotë që ndryshime kushtetuese në diktate bulgare nuk do të ketë. Madje shprehet se edhe pas qindra takimeve dhe bisedave me diplomat botror, nuk kanë marrë argument që t'i bindin ato të votojnë ndryshimet kushtetuese. Ne argumente tone kemi thënë shumë herë, këto 16 muaj kanë ardhur dhe shumë herë kemi biseduar edhe për mes telefonit, qindra diplomatë më dhejnë botror. Ne nuk kemi dëgjuar nga pala tjetër argument që do të na jepte neve një situatë komode dhe komfore, dhe të themi tani na bindet. Mickoski u shpreh se shumë herë bashkëbiseduesit nga jashtë kanë marrë informacione të rrejshme nga qeveria dhe nga Bujar Osmani. Në anën tjetër, kryetari i kuvendit Tala Xhaferi në briefingun për gazetar tha se nuk ka asnjë zhvillim të ri për ndryshime kushtetuese. Nuk ka asnjë ndryshim në lidhje me situatën e votimit të ndryshimeve kushtetuese, po presim të sigurohen 61 vota deputetësh, po ashtu vizita e von der Leyen nuk ka të bëjë me ndryshimet kushtetuese që duhet të bëhen në kuvend. Për ndryshe, shefja e Komisionit Europian të dielën vjen për vizitë shkurtër fundjavë në Shkup. Kryeministri Kovacevski ka deklaruar se integrimi europian do të jetë temë kyçe e bisedimeve. Sipas i von der Leyen vjen për të mbështetur Maqedoninë e Veriut e jo për të bërë presione ndaj opozitës për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Me ndryshimet e fundit të kodit penal po vjetërsohen gati të gjitha lëndët e ngritura nga prokuroria speciale dhe po shpëtojnë të gjithë të akuzuarit.
është duke u vjetërsuar rasti i Talir që ka të bëjë me financimin e paligjshëm të VMRO DPMNE-s. Për shkak të ndryshimit të kodit penal, do të pamundsohet gjykimi edhe ndaj një procesi gjyqësor. Rasti Talir që ka të bëjë me financimin e paligjshëm të partisë VMRO DPMNE është pranë vjetërsimit, megjithatë kjo do të konfirmohet më datë 10 nëntor në seancën e radhës. Me këtë rast shpëton i akuzuari ish ministri i Transportit dhe Lidhjeve Miliana Kieski. Kërkesë për vjetërsim të lëndës kërkuan edhe të akuzuarit e tjerë deputeti Ilija Dimovski dhe ish sekretari gjeneral i qeverisë Kiril Bozhinovski. Meqenëse se ata nuk do të akuzohen për keq përdorim të autorizimit zyrtar, gjykimi për ta do të vazhdojë për akuzën larje parash, e cila nuk është përfshirë në ndryshimet e kodit penal. Ndërkaq gjykimi kundër ish kryeministrit Nikola Gruevskit bëhet në mungesë të tij. Gjykimi për rastin Talir ka nisur në mars të vitit 2020. Ndryshimet e fundit të kodit zgjedhor vjetërsuan edhe rastin gjyqësor 16 vjeçar të quajtur Syri Gjarprit. Mëtej ditë më herët gjykata themelore penale Shkup shënoi përfundimin e ndjekjes penale të ish drejtorit të DSK-s Sasho Mjalkov, i akuzuar në rastin e njohur si Target Fortesa. Po ashtu deputeti i Partisë Socialiste Lupqo Dimovski si dhe gazetaria dhe biznesmenja Ivona Talevska u shpëtuan nga ndjekja penale për rastin e PSP-s producenti. Më gjatë shtator qeveria i përcaktoi fshehurazit dhe kuvendi i miratoi në mënyrë eksprese ndryshimet e kodit zgjedhor, të cilat shkaktuan reagime të forta në opinion. Por edhe përkundër kësaj, të njëjtat i konfirmoi edhe presidenti i shtetit Stevu Pendarovski dhe u publikuan më njëherë edhe në gazetë zyrtare. Ndërkaq si pasoj do të vazhdojnë të vjetërsojnë edhe shumë lëndë të tjera gjyqësore. Ministri i Arsimit dhe Shkencës Jeton Shaqiri tha se në Shkup janë dorëzuar tekstet për klasën e 6, ndërsa për tekstin e historisë dhe shoqërisë për klasën e 5, i cili u tërhoq nga mësimi në maj për shkak të gabimeve në përmbajtje. Ministri tha se është formuar një ekip i ri autorësh. Ministri Arsimit dhe Shkencës Jeton Shaqiri deklaroi se në Shkup janë dorëzuar tekstet për klasën e 6. Ai kërkon nga Byroja Zhvillimit të Arsimit që maksimumi në fund të muajit nëntor të dorëzojë në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës programet për klasën e 7 në mënyrë që tekstet për vitin e ardhshëm shkollor të përgatiten dhe të shtypen në kohën e duhur, sipas konceptit për arsimin fillor, i cili zbatohet në faza që nga viti 2020, reforma në vitin 2024-2025 do të përfshin nxënësit e klasës së 7, të cilët do të kenë tekste të reja shkollore, para së cilës do t'i paraprijë përgatitja e programeve mësimore nga Byroja e Zhvillimit të Arsimit. Shaqiri tha se për dallim nga programet mësimore për klasën e 3, ato për klasën e 6 u vënuan nga Byroja për Zhvillimin e Arsimit dhe për këtë arsye procesi i krijimit të teksteve, shtypja dhe shpërndarja e tyre në përshkolla u zgjat. Kur programet mbërin në kohë dhe tekstet vinë në kohë, tekstet për klasën e 3 janë fakt për këtë. Theksuam që për klasën e 6 do të ishin në fund të shtatorit dhe fillim të tetorit, por për shkak të disa problemeve teknike nuk arritëm t'i dorëzojmë plotësisht në atë periudhë. Por më vjen mirë që dorëzimi ka mbaruar, për tekstet e caktuara për klasën e 6 është dashur të punohet shumë për redaktim grafik dhe teknik. Për një tekst shkollor, për shembull, në fund të dorëzimit autorët kërkuan që të bëhet një korrigjim për një pjesë të tekstit. Lidhur me tekstin e historisë dhe shoqërisë për klasën e 5, i cili u tërhoq nga mësimi në maj për shkak të gabimeve në përmbajtje, ministri tha se është formuar një ekip i ri autorësh, por gjithashtu ka treguar se dorëshkrimi për historinë për klasën e 6 është në fazën përfundimtare. Problemi për ta është mungesa e recenzentëve. Drejtoria e doganave ka konfiskuar në vendkalimin kufitar blac, vegla dore dhe aksesor celularësh me vlerë prej 355.000 denarëve. Malli konfiskuar është gjetur në makinat e dy shtetasve të Maqedonisë së Veriut, kundër të cileve është ngritur padi përkatëse. Është parandaluar tentimi për kontrabandim të një sasie të madhe të veglave, si dhe aksesor celular, në vlerë të përgjithshme prej 355.000 denarve, të cilat dy shtetas të Maqedonisë së Veriut tentuan t'i fusin ilegalisht përmes vendkalimit kufitar blac, njoftuan nga drejtoria e doganave. Për shkak të dyshimeve, automjetet janë ndaluar për kontroll të detajuar. Në të njëjtën kohë, në bagazhin e një automjeti janë zbuluar vegla dore dhe industriale në vlerë të përgjithshme prej 83.841 denarëve, të cilat personi nuk i ka paraqitur në organet doganore, me të cilat ka dashur të shmang pagesën doganore dhe TVSH-n në vlerë të përgjithshme prej 16.241 denarëve.
Drejtoria e doganave thonë se në automjetin e dytë, në zonën pranulsës së pasagjerit dhe pasaj, si dhe në pjesën e bagazhit, janë zbuluar 453 pjesë aksesor celularësh, kufje karikues dhe kablo për karikues, syze mbrojtës e karta memorie, mikro CD dhe syze mbrojtës e për celular. Nga drejtoria e doganave sqarojnë se vlera e përgjithshme aksesorëve celular të për deklaruar është 271.167 denar, për të cilat personi është dashur të paguaj gjithsej 51.547 denar për dogan dhe të vëshë. Mali është konfiskuar dhe kundër personave është ngritur padi përkatëse. Alianca për Shqiptarët kërkon nga Ministria Arsimit që t'ia marrë përkohësisht kompetencat kryetare së qytetit të Shkupit, pasi në tri shkolla të mesme ka emëruar drejtor që nuk i plotësojnë kushtet. Alianca për Shqiptarët informoi se shkelje të ligjeve ka edhe në shkollat e tjera dhe paralajmëroi se ditëve në vijim do t'i shpalosin të gjitha para opinionit. Alianca për Shqiptarët kërkon nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës të veprojë në suazat e ligjit dhe përkohësisht ia marr kompetencat në arsim kryetarës së qytetit të Shkupit Daniela Arsovskas, pasi sipas tyre në tre shkolla të mesme të qytetit Arsovska ka shkelur ligjin gjatë emërimit të drejtorëve. Ariani Treka nga AŠ tha se Arsovska ka emëruar ushtrues detyre persona të cilët nuk i plotësojnë kushtet për të emëruar drejtor. Në shkollën e mesme Koç Horacin ushtrues detyre caktohet personi TB, person që në rend të parë nuk është nga të punësuarit e rregullt në këtë shkollë. Personi TB emërtohet ushtrues detyre pa mos plotësuar kushtin që është kusht mjaft i rëndësishëm dhe kjo është që ai të ketë dhënë provimin për drejtor. Sipas të dhënave me karakter publik nga qendra shtetërore për provime, në këtë shkollë ekzistojnë dy profesorë të cilët plotësojnë kushtin, por Arsovska këtë nuk e sheh të arsyeshme. Përveç kësaj shkolle, Reka thotë se paregullësi gjatë emërimit të drejtorëve ka dhe në shkollat e mesme Tet Shtatori dhe Arseni Jovkov. Në shkollën e mesme Tet Shtatori, po ashtu emërtohet drejtor, ushtrues detyre drejtor, personi me inicialet AÇ, person që nuk vërteton as provim për drejtor, nuk ka dhënë provimin për drejtor e as certifikat për njohje të gjuhës angleze. Shkolla e radhës është shkolla e mesme Arseni Jovkov. Në këtë shkollë, kryetaria e qytetit Shkupin emërton person i cili po ashtu nuk ka as certifikat për njohje në gjuhës angleze, po as certifikat që ka dhënë provimin për drejtor. Alianca për Shqiptarët informoi se shkelje të ligjeve ka edhe në shkolla tjera dhe paralajmëroi se ditëve në vijim do t'i shpalosin të gjitha para opinionit. Vazhdojmë me lajmet e rajonit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti zhvilloi takime me udhëheqësit europian në marginat e një samiti të BE-s në Bruksel, por nuk ka ende informacione për rrjedhën e tyre. Ai nuk dha ndonjë deklaratë para gazetarëve. Takime të ndjeshme ka zhvilluar edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, sipas zëdhënësit të BE-s Peter Stano. Takimet janë në vazhdimsi e procesit që filloi fundjavën e kaluar, kur e ashtu quajtura pesëshe e madhe e të dërguar dhe përëndimori vizitoj Prishtinën dhe Beogradin. Ideja është që këto takime të zhvillohen në marginat e samitit të BE-s në mbështetje të kthimit në dialog. Mesazhi i BE-s është se presim që të dyja palët, Serbia dhe Kosova, të kthehen më njëherë dhe pa pengesa detyrimeve që dalin nga dialogu, të punohet më njëherë për uljen e tensioneve dhe rifillimin e dialogut, tha Stano. ...22 persona humbën jetën dhe 60 të tjerë u plagosën nga një seri të shtënash në dy zonat të ndryshme të qytetit Lejston në verilindje të Shteteve të Bashkuara. Një person i armatosur hapi zjarr ndaj të pranishmëve në një sallë lojrash bowling. Policia u njoftua për të shtëna disa minuta më vonë edhe në një bar rreth 6 kilometra larg vendit të ngjarjes. Dyshohet se autori është një 40 vjeçar i identifikuar si Robert Kahn.
Card. Autori u identifikuar nga këqyrjet e kamerave të sigurisë të salës sportive ku kreu sulmin e parë. Dyshohet se ai është autor dhe i sulmit të dytë dhe tashmë është në arrati. Për kryerjen e sulmeve me automatik, përdori një vetur Subaru, i cila u gjetë e braktisur në periferi të qytetit. Hetuesit thanë se ai është një person me precedent penal, kryesisht për ushtrim dhune. 40 vjeçari është rezervist ushtrie dhe instruktor qitjeje me armë për kohët e fundit leja e ushtrimit të aktivitetit i ishte pezulluar. Pasi kishte shfaqur probleme mendore për të cilat ishte kuruar gjatë verës në psikiatri. Krye diplomati palestinez informon gjykatën e Hagës për krimet dhe shkatërimet izraelite në Gaza, ndërse presidenti i Rusis Vladimir Putin ka deklaruar se situata në rripin e Gazës është një katastrofë humanitare. Deri më tani më shumë se 7.900 janë vrarë në konflikt, përfshirë të paktën 6.526 palestinez dhe mbi 1.400 izraelit. Ministri i jashtëm i Palestinës, Riyad al-Maliki, informoi të mërkurën krerët e gjykatës ndërkombëtare penale në Hak për krimet dhe shkatërimet izraelite në Gaza, transmeton Anadolu. Al-Maliki u takua me presidentin e GNP-s, gjyqtarin Piotr Hofmanski dhe sekretarin e GNP-s, Osvaldo Zavala, gjatë cilit informoi mbi shkallën e krimit dhe shkatërimit të shkaktuar nga Izraeli dhe forcat pushtuese pa asnjë përgjegjësi. Krye diplomati palestinez theksoi nevojën që GNP të përfundoj hetimet e saj penale dhe të sjell para drejtësis autorët izraelit të krimeve të luftës. Të mërkurën, Këshilli i Sigurimit të OKP-s nuk arriti të hartonte një rezolut për konfliktin e vazhdueshëm Izrael-Palestin, pasi dy projekte rezolutat e propozuara nga Shëbaja dhe Rusia nuk u miratuan. Presidenti Shëbas, Joe Biden, në bisedë telefonike me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, tërhoqi vëmendjen për rëndësinë e mbrojtjes së civilëve në Gaza. Gjatë bisedës u diskutua për zhvillimet e fundit në Gaza dhe lirimin e pengjeve, përfshirë edhe shtetasit amerikan të mbajtur robër nga Hamasi, thuhet në njoftimin e shtëpisë së bardhë. Biden dhe Netanyahu diskutuan për daljen e sigurt të shtetasve të huaj që duan të largohen sa më shpejt nga Gaza. Gjatë takimit, presidenti amerikan nënvizoi rëndësinë e fluksit të ndihmave humanitare në Gaza dhe mbrojtjen e civilëve atje. Presidenti i Rusis Vladimir Putin ka deklaruar se situata në rripin e Gazës është një katastrofë humanitare, duke folur në Moskë me përfaqësuesit e feve të ndryshme. Putin tha se njerëzit e pafajshëm nuk duhet të paguajnë për krimet e kryera nga të tjerët. Ai kundërshtoi parimin e përgjegjësisë kolektive, duke theksuar se në këtë rast të moshuarit, gratë, fëmijët dhe familjet të tëra vdesin. Putin përsëriti qëndrimin e Rusis mbi zgjidhjen me dy shtete të krizës Izrael-Palestin, duke argumentuar se ky është çelësi për një zgjidhje dhe paqe afatgjate dhe themelore në lindjen e mesme. Presidenti Turqis, Recep Tayyip Erdogan, zhvilloi një bisedë telefonike me Papa Franciskun mbi konfliktin mes Izraelit dhe Palestinës dhe për shkallëzimin e shkeljeve të drejtave të njeriut. Erdogan tha se sulmet e Izraelit ndaj Gazës, të cilat nuk kanë asnjë justifikim në asnjë një tekst të shenjtë, kanë arritur në nivelin e një masakre dhe se është e turpshme që komuniteti ndërkombëtar të mbyllë sytë ndaj tyre. Ai theksoi se të gjithë shtetet duhet të ngrenë zërin kundër kësaj tragjedie humanitare. Më shumë se 7.900 njerëz janë vrarë në konflikt, përfshirë të paktën 6.546 palestinez dhe mbi 1.400 izraelit. Gjithashtu, 2.3 milion banorët e Gazës kanë mbetur pa ushqim, ujë, ilaçe dhe karburant, ndërsa autokolonat e fundit e ndihmave të lejuara në Gaza kanë mbartur vetëm një pjesë të asaj që nevojitet. Sipas Ministrisë së Financave të Izraelit, kostoja direkte e luftës në Gaza për Izraelin është rreth 246 milion dollar në ditë. Shikues të nderuar, këtu përfundoj me edicionin informativ të lajmëve. Ju faleminderit për vëmendjen dhe bashkë mirupafshim.